Meghan Markle ka kërkuar një takim kokë më kokë me mbretin Charles për para se të udhëtoj drejt Kalifornis. Këtë e ka pëhuar gazetari Neil Sin, I cili është faqur në NBC News. A I tha se kishte dëgjuar nga një burim I mirë se aktoria amerikane kishte dërguar një letër duke kërkuar një bisedë kokë më kokë me mbretin e ri të Britanisë. Ajo do të donte që tani para se të kthehen në Kaliforni, të ketë një takim privat me mbretin Charles III, tha Sin. E drejt, Meghan dëshiron një takim kokë më kokë me mbretin Charles. Është një lëvizje shumë e guximshme nga vetë Meghan, shtoi gazetari, duke detajuar për mbajtjen e letrës. Ai tha, do të ishte një mundësi për të pastruar ajrin dhe për të shpjeguar disa nga logjikat pas asaj që ata kanë bërë për dy vitet e fundit bashkë me Harryn. Pavarësisht, besimi I Meghan është I admirueshëm, shtoi ai. Megjithatë, Sin paralajmëroi se mbetet e paqartë nëse letra e Meghanit do të jetë mjaftueshme për të riparuar marrëdhëniet e çiftit me familjen mbretërore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.